Nga Thethi ku prezantoi efektet e paketës së maleve, lehtësitë e investimit të sipërmarrjeve në këto zona, kryeministri Edi Rama komentoi zërat kundërshtues që ai quajti ekstremiste për të mos lejuar zhvillimin e vendit. Të gjitha shtetet e botës, demokratike ose jo demokratike, bëjnë garë kush sjell më shumë investimet huaja. Në Shqipëri dalin lloj-lloj sharlatanësh, lloj-lloj delirantësh, lloj-lloj ekstremistësh, ekstremistë sa të majtë e sa të djathtë, dhe thonë nuk duam investimet huaja. Nuk duam të huaj në Shqipëri. Nuk duam të shesim Shqipërinë. Kujt po ja shesim Shqipërinë? Kur, ku, si? Kush po e blen Shqipërinë? Rama theksoi se rreth paketës së maleve ka shumë keq kuptime, ndaj sipas tij ishte nevojshme të zhvillohej ky takim sqarues me banorët. Paketa e maleve nuk është për oligarkët, tha ai. Historia me fantazma, me biznesmen, me oligark, me alien që do vinë në përmale të marrin tokat e njerëzve që i kanë trashëguar, është historia e njerëzve ose krejt të painformuar, ose thellësisht shpirtëzi. Siç është e smur edhe gjithë fantazia tjetër që ata që quhen oligark pas kanë vajt dhe pas kanë pushtuar toka. Nuk kanë pushtuar ata asnjë tokë. Kanë bërë marrëveshje me pronarët ekzistus. Nga ky takim, kryeministri zgjodhi të jepte një lajm të mirë edhe për banorët e Thethit. Për 2 javë rruga e Dugajgjinit nis me fondin e zhvillimit.